sot është një ditë e dhimbshme për Velipojën, për Shkodrën dhe mbar Shqipërinë. Masakra e ndodhur në mesnat ekspozon edhe një herë gjunjëzimin e shtetit parakrimit, rënjën e rendit dhe sigurisht pikrisht për shkak të atyre që e kanë normalizu krimin dhe duke e bërë atë pjesë të pushtetit, ndërsa policinë e përdorin për të mbrojtur interesat e regjimit dhe jo të qytetarve. Kjo masakër në një zonë turistike, në mes të sezonit, dëshmon edhe një herë se me Edi Ramën jetët e qytetarve, familjarve dhe fëmijëve shqiptar janë të rrezikuar nga dorëzimi i shtetit para grupeve kriminale. Ku tragjedia makabër e hëngshin kokat e njëri tjetrit, pasqyrohet edhe nga postimi turpshëm në Facebookun e Edi Ramës, me të cilin tregon se ai jeton i shkëputur nga realiteti, që nuk nje dhe nuk mban përgjithësi për dorëzimin pa kushte të Velipojës, të Shkodrës dhe të Shqipërisë në duart e krimit. Kjo gjendje ankthi dhe pasigurie dëmton Velipojën, dëmton Shkodrën, dëmton dhe imazhin e Shqipërisë në një moment të vështirë për ekonominë e vendit tonë, që ka turizmin një nga elementet jetik të saj. Prandaj kërkojmë që policia e shtetit të gjej forcen për të distancu nga regjimi dhe të veproj e lirë nga presionet politike, duke ngrit në lartësin e detyres që i cakton kushtetuta në mbrojtje të jetës dhe të shëndetit të qytetarve.